Dear friends, të nderuar miq, as you can imagine, I am si among the mund tallest ta përfituroni, jam mes kryeministrave më të gjatë në botë. And so the temptation to kështu që talk about the world is very big, për të folur për botën është shumë i madh. But my country is por vendi im është mes vendeve më të vogla në botë. So the need to speak kështu about që nevoja për të folur për të also very big. Është po kështu shumë e madhe. And I'll try to resist the temptation. Do të përpiqem ti rezistoj të ndimit dhe të përmbush këtë nevojë pa qenë i mërzitshëm dhe shpresoj në durimin tuaj për të patur një farë suksesi. Unë besoj shumë fort se globalizmi është këtu e do të shëndrojë. Për aq kohë sa jetojmë në të njëjtin planet, e ngrohemi nga i njëjti diell. Për aq gjatë sa thellimi i ndërlidhjes sonë e varësia nga ajo është bërë pandalshme. Interesi ynë i mirëfillt në bashkëpunimin përtej kufive po bëhet më i madh pavarësisht hezitimeve dhe refuzimeve. Dhe aksioni shumë palësh duhet të jetë të mbetet instrumenti bashkëpunimit. Problemet me të cilat përballemi sot bëhen përherë e çdo ditë më të ndërlidhura. Le të marrim ndryshimin e klimës. E me qëra fjala, të gjithë e dim që ngrohja globale nuk është vetëm çështje e klimës, është çështje e zhvillimit, një çështje sigurie, çështje që ndikon në forcën, forcimin apo dobësimin e paqes botërore në tërësi dhe paqe, një çështje paqeje në shumë rajone. Një çështje me një ndikim mjaft afatgjatë, kështu që sa më efektivisht do të merremi me ta, aq më mirë do të parandalojmë katastrofat natyrore, përmbytjet, rritjen e nivelit ujrave, humbjen e tokës e kështu me radhë. COVID-19 pandemic, a global issue which has taken so many lives compared to pandemia e COVID-19, një çështje globale ka marrë kaq shumë jetë krahasuar dhe me humbjet në luftrat botërore. A jemi në gjendje të merremi të vetëm me këtë mërtaj? E kemi parë dhe përgjigja është natyrisht jo. E njëjta logjik në pikëvështrimin tim shkon edhe për çështjen e sigurisë, për luftën kundër terrorizmit ndërkombëtar, luftën kibernetike, për sigurinë e furnizimit me ujë për të gjithë, për një zhvillim afatgjatë e qëndrueshëm me synimin për të mos lënë askënd pas e kështu me radhë. Në këto kohë sfidash globale që janë po kështu edhe kohë të sfidave të besimit, kërkohet një qasje globale. Angazhimi i të gjithëve ne në strukturat që kemi ngritur është i nevojshëm. Për sigurisht, për shtatja këtyre strukturave për të përmbushur sfidat e sotme është një domosdoshmëri. Dhe jo në një mënyrë hegemonike, por harmonike do të thoja. Shqipëria beson se për të rritja e një angazhimi të thellë për të ndikuar veprimin e shumë palësh është shumë herë më e nevojshëm për të realizuar për paqen, demokracisë, drejtat e njerëzit. Ne në këtë kuadër mbështesim fort agjendën ambicioze të reformës së Kombeve Bashkuara dhe atë të Këshillit të Sigurimit. Me një angazhim të palëkundur ndaj parimeve të veprimit shumë palësh, Shqipëria ditën e kaluar kryesoi OSBE-n duke dhënë kontribute afatgjata e qëndrueshme për paqen, drejtat e njeriut dhe barazinë. Këshilli Ministerial i Tiranës ra dakord për një sër angazhimesh për të luftuar krimin e organizuar ndërkombëtar, korrupsionin dhe parandalimin e torturës në rajonin e OSBE-s. Ne realizuam një esuri mjaft e nevojshme në të gjitha dimensionet e sigurisë së OSBE-s dhe si besues të veprimit shumë palësh në nivel global. Shqipëria do të jetë për herë të parë në historinë e saj të anëtarësisë në Kombet e Bashkuara një anëtar e Këshillit të Sigurimit të Kombet të Bashkuara për periudhën 2022-2023. Të vetëdijshëm plotësisht për përgjegjësitë që na janë besuar nga familja e Kombeve të Bashkuara, ne do t'i sjellim Këshillit të Sigurimit këndvështrimin e një vendi të vogël me një politikë
politik të jashtme konstruktive dhe një angazhim të qëndrueshëm ndaj veprimit shumëpalësh. Me një grup njerëzish të njëjtë në mendim, jemi përpjekur për të prezantuar një traktat kundër pandemisë për të përballur siç duhet me pandemi të tilla kaq të kushtueshme. Gjithashtu jemi të shqetësuar edhe për pasojat e infodemisë në kuadër të COVID-19-s që mund të rrisin rrezikun e konflikteve, dhunës, shkeljes së drejtave të njerëzit dhe barbarive masive. Na duhet një integrim më i madh për agendën e zhvillimit të qëndrueshëm me çështjet e paqes, sigurisë dhe drejtave të njerëzit. Shqipëria konsideron që arritja e këtyre objektivave të zhvillimit të qëndrueshëm dhe zbatimi i agendës 2030 është një përgjegjësi e përbashkët. Ne jemi në të njëjtën linjë me politikat e BE-s dhe dokumentat ndërkombëtare dhe me vendimet për të zhvilluar sektorin energjetik në mënyrë harmonike dhe miqësore me mjedisin. Qeveria shqiptare ka nisur të reformojë sektorin e energjisë elektrike që shprej vitit 2014 nëpërmjet masave të ndërmarra për të plotësuar kuadrin ligjor dhe regulator në përputhje me paketën e tretë të Bashkimit Evropian për Energjinë dhe në përputhje të plotë me direktivat e BE-s për energjinë. Ne jemi të përqendruar në diversifikimin e prodhimit energjisë, mbështetur gjithmonë në energjitë të përtritshme si atë diellore, të erës dhe natyrisht kjo do të përmirësoj dhe kushtet aktuale kur prodhimi është huaj se i mbështetur përgjithsisht në burimet ujore. Gjithashtu qeveria do të miratoj planin e ri në përputhje me agendën e komunitetit të energjisë për shkarbonizimin e sektorit të ekonomisë. Ky plan do të parashikoj prodhimin e energjisë në kapacitetet e instaluara në periudën 2021-2030. Shqipëria pret që brenda kësaj dekade të bëhet një eksportuese neto energjisë. Por duke folur për sfidat e kohëve tona në këtë qytet, nuk shmang dot pa folur për rolin si model i Emiratave të Bashkuara Arabe për bashkëpunimin shumëpalës, paqes dhe drejtave të njerëzit. Marrëveshja midis Emirateve dhe Izraelit ishte një vazhdimsi pas kohërave të bllokimit, duke ndërmarr një hap të jashtëzakonshëm për të shtrirë dorën një armiku historik. Emiratet drejtuan përmes shembullit atë çfarë bëhet në të ardhmen, jo duke harruar të shkuarën, por duke parë nga ardhmja dhe duke bërë të ardhmen bazë për të marrë me të shkuarën dhe për të mos ta lënë të shkuarën të diktojë më të ardhmen. Ky zhvillim madhor në historikun e bërjes së paqes është një burim i mirëfillt, frymëzimi për botën si dhe për ne në rajonin e Ballkanit, ku për një kohë kaq të gjatë luftra e konfliktet të përgjakshme kanë parandaluar njerëz të kombeve të ndryshme që ta shohin veten si qenie njerëzore dhe të merren me njëri tjetrin njerëzishëm. Nga ana tjetër, ne, Shqipëria, kemi përjetuar në veç të parë solidaritetin e Emirateve pas tërmetit shkatrues të vitit 2019 në nëntor, ku 15.000 familje humbën shtëpitë e tyre për më pak se një minutë. Sheh Mohammed bin Zayed, lartësia e tij ishte nga të parët mes një numri të madh udhëheqësish ndërkombëtar që shprehën solidaritetin e tyre vetëm me fjalë, por edhe me vepra. Dhe fal ti, dhe fal udhëheqjes së tij, një lagje krejt e re po ndërtohet për ato familje që humbën shtëpitë e tyre në këtë tragjedi. Jam shumë krenar ta përmbyll këtë duke ju thënë se Shqipëria ka qëndruar fort në mbrojtje të afganëve në rrezik në vijim të ngjarjeve që ndodhin në Afganistan dhe në frymën e solidaritetit. Fola pak
më parë se qeveria shqiptare mori përsipër angazhimin për të pritur deri në 4000 afganë. Është një numër shumë i madh krahasuar me vende më të mëdha më të pasura, kontributi i të cilave nuk u përputh me nivelin e sfidës. E gjatë këtyre ditëve, shumë njerëz më kanë pyetur pse. Përgjigjja ime është shumë e thjeshtë. Së pari, duke bërë një gjë të tillë, ne nderojmë historinë tonë dhe traditën tonë. Një prej faqeve më të mrekullueshme të historisë sonë është shpëtimi i hebrejve gjatë luftës së dytë botërore, kur Shqipëria, që i vetmi vend në Evropë me më shumë hebrej pas lufte se sa përpara saj, pasi askush, asnjë hebre nuk ju dorëzua nazistëve. Së dyti, ne mund të mos jemi të pasur, por kujtesa jonë nuk mund të jetë e shkurtër. 30 vjet më parë afganët ishim ne, kur në largim e në ikje nga ferri ynë, duke u ikur talibanëve tanë, që nuk ishin fundamentalist islamik, por fundamentalist stalinist. Na u desha së kohe të kalonim detit dhe të shfaqeshim si alien në brigjet e Italisë të Evropës. E askush nuk e dinte madje asë si dukeshim. E në qovë se nuk do të gjenim streh, ndihmë e shpres 30 vjetë më parë, nuk do të ishim sot këtu një vend me statusin e kandidatit për antarësim në BE, me aspiratën për të bërë një prej antarëve të Unionit. Së treti, e që ka është më rëndësishme, e bëmë sepse u detyrohemi fëmijëve tanë. Ata nuk duhen rritur në një mjedis ku u thuhet të mbyllin dyert, të jetojnë frikë, të kthejnë kurizin atyre që janë në nevojë. Ata duhet të mësojnë për mes veprave, jo fjalëve, se në këtë jetë ka një kohë kur kërkon e ka një kohë kur duhet japësh. Faleminderit shumë.